Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Ju skuqet dhe ju nëzhehet veshit pa pritur ndë njëherë, ja që farë të regon kjo. Janë tri pjesë të veshit, veshi i brëndshëm, i mesëm dhe i ashtëm, i cili është pjesa e vetme të cilin mund të ashikni. A e kini ditur se veshë tuaj kanë gjithashtu më shumë se njëzet mi që lisa flokësh që ndimoj në regullimin e tinguit, ose se veshët punojnë pandalje njëzet e katër plus ata janë më të rëndëstishëm se sa vetëm për të dëgjuar, ju ndimojnë me balancën dhe shien. Por qëfar e shkakton, ndjenjën e nëzet në, në, në veshë, Kur njëri vesh skuqet dhe nxehet, normalisht është shqetësuese dhe hutuese. A është diçka keq? A është e zakonshme? Në fakt, vesh i kuq dhe i nxehtë që klasifikohet si vesh i nxehtë në prekje, vesh i me ngjyrë të kuqe ose vesh i me ndjen djegje, është i zakonshëm. Për diri sa ka shka më serioze që mund të jenë duke shkaktuar këtë, sindromi veshit të kuqë më së shumë t'i për shkak të këtyre faktorve të përdiqëm. Emocionet Njëjtë si skuqa në fityr, veshit i kuqë është pesh një reagimi trupit ndaj stresit ose emocioneve të tjera si nervoza, shqetësimi apo angthi. Natyrisht një vesh i kuq dhe i nxehtë nuk ju ndihmon këtyre ndjenjave stresuese. Temperatura. Kjo mund të duket si një arsye e dukshme, por kur trupi po për i përshtatet një ndryshimi të temperaturës, nga të nxeht në të ftohtë ose anasjelltas, po e rregullon edhe qarkullimin e gjakut që mund të shkaktojë që të dy veshët të skuqen dhe të nxehen. Ndryshimet hormonale Njëjtë si menopauza dhe ndryshimet e tjera hormonale, veshim mund të skuqe dhe mund të nëzhehet për shkak të tyre. Infekcion Ka gjasa që mund të keni edhe infekcion të veshit, por këtë do të adinit me pa tjetër. Kjo pasi përveç në djenjës në dhe skuqe së veshit, do të vërenit edhe simptomat të tjera si dhimbje, probleme me dëgjimin, kokë dhimbje e të tjerë. Si pas shumë studimeve shkëncore egzistohë në lidhje neurologike midis disa pikave të trupi ton dhe organeve të brëndshme. Vëzhgimi i veshëve tanë mund të nëndimoj të njohim gjëndjen ton aktuale, shëndetësore apo edhe të parashikojmë problemet shëndetësore në të ardhmen. Gjithashtu, veshët mund të ndimojnë të kuroni disa së mundje. Doni të adinit se si është e mundur, veshët mund të shërbejnë në identifikim. Kur lindim, veshët tanë janë formuar plotësisht. Për këta rësue, ata mund të përdoren për të njohur dhe identifikuar njërzit të njashëm me gjurma e gishtërimve. Gjene recesive ose dominante Si pas të djuezve, një lapë veshje bashkuar është një tipari trashëguar recesiv. Një lapë veshje ndarë është një tipar mbizotërrues në, në trashgimi. Sëmundje koronare të zemrës Një rruthë diagonale në lapën e veshit mund të tregoj se keni sëmundje të arterjive koronare ose mundësit që të ajo të ndodhë së shpeti. Mungesa e vitaminave dhe kalciumit. Nëse veshët tua janë të zbet, kjo mund të tregoj se keni nivele të ulta të disa vitaminave. Ose kalciumit në trupin tuaj. Probleme me veshkat. Nëse veshët tua janë të kuqë, kjo mund të nënkuptoj se keni probleme me veshkat shregullimet të trurit. Nëse veshët të uaj janë të kuqë të ndezur, mund të jenë një shenjë e humbjes të kujtesës, dhimbje koke të shpeshta, ose të së mundit të trurit. Inflamacioni kërcit të veshit është një simptome një së mundit të quajtur polikondriti relapsues. Refleksologia e veshit Refleksologia e veshit është po aqë efektive të sa refleksologjia e këmbëve ose pëllëmbëve për lehtësimin e stresit dhe dhimbjes. Në më shumë se 200 pika akupunkture në vesh janë të lidhura me organet të ndryshme dhe sistemin muskuloselektal. Shtypja mbi këto pika mund t'ju ndihmojë të, të zgjidhni sa më shumë probleme shëndetësore, fizike dhe emocionale. Shumica e pjesëve të trupi dhe organeve përkojnë me fëmije e palindur në pozicionin e fetusit. Pika në vesh, duke vendosur pinca, në pikat në vesh mund të shpëtoni nga dimbje të vogla në pjesët e ndryshme të trupit. Në pjesën lartë të veshit, gjendet pika për shpinën dhe shpatullat. Në kërësin e veshit, gjendet në organet e brëndshme, Në mesin e kërësit të veshit, gjendë në njët. Në fond të kërësit të veshit, gjendë në sinus dhe hundës dhe fyti. Në fillim të lapës të veshit, gjendë në organet e tretjes dhe në lapën e veshit, gjendë të koka dhe zemra. Këto janë kurat naturale në kusht e shtëpije për të qëtësuar dhimbjen e veshit. Infekcionet, Marje e vazhduesh me antibiotikëve, përdorimit e pruar i kufjeve, dëgjimi muzikës me volum të lartë, futja ujt në vesh, mund të shkaktoj dhimbje të forta dhe pse jo nga ato dhimbje të rezikshme për shëndetin. Për parës dhe të gjeni shpëtim tek medikamentet, provoni disa trajtime naturale në kusht të shtëpijet kompresa të ngrohta. Një mënyrë për të qetësuar dhimbjen e veshit është aplikimi i kompresave të ngrohta. Hudhër, hudhra ka veti antibakteriale e cila lufton gjdo burim të infekcionit në veshin tuaj. Ju mund të shtypni disa thelpin hudhër dhe t'i vendosni në një copë të pastër dhe me të të mbuloni veshin rrini e shtrirë për 20 dheri në 30 minuta. Lëngu i qepës është gjithashtu një kur shumë e mirë, kundër dimbeve të veshit. Ajo që duhet të bëni është tjeshtë të mërni. Lëngu nga zdirja e cipës të qepës dhe të hitni disa pika në veshin e së Një tjetër sqidje e mundshme për dhimbje në veshit është përdorimi i peroksidit të hidrogenit hitni disa pika ujtë të distiluar në vesh dhe pas disa minutash anoni kokën që ujtë të dal nga veshi. Stiguroni që më pas të shpëllani veshin me uj. Uthulla e molës Njësoj si më lartë edhe me uthullën e molës do të procedoni njësoj. Qëndroni në pozicionin shtrir anash, në anën e veshit të sëmur për disa minuta për të lejuar uthullën e mollës të depërtoj thellë për të që të suar gjdo dhimbje. Vaj i pëmës të qajtë Një tjetër kur naturalë është vaj i pëmës të qajtë, fal vetive antibakteriale, antiseptike, antifungale dhe antiinflamatore, që luftojnë burimin e dhimbjes të veshit. Gjithashtu mund të përzdjeni vaj e pëmëve të qajtë me vaj u lirit, para se të hitë një disa pika në veshën që ju dhëmë. Mirë po, nëse kjo gjëndje është e vazhdueshme, ne ju këshilojmë që të këshilojnë sa më parë të këmjeku juaj për të marë trajtimin e duhur. Nëse do një të dëgjoni, video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe, juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona, nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyër ato. Falemin deri që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falemin derit!